Kur të shkani deti, IPKO në banë është lirë me veti. Në Shqipëri dhe Maltëzi, me IPKO veç 10 cent e ki. Bisedoni me të gjithë të dashurit tuaj brenda rjetit IPKO gjatë pushimeve në Shqipëri dhe Maltëzi, si dhe drejt atyre në Kosovë, me tarifa sikur në shtëpi. Lidhu me AMC ose Eagle Mobile në Shqipëri dhe Mtel në Maltëzi dhe bisedo apo dërgo SMS për vetëm 10 cent. Aktivizo pakun ditore për 50 cent dhe merr 5 minuta, apo pakun javore për 2 euro dhe merr 20 minuta. Pasi t'i shpenzoni minutat, komunikoni gjatë gjithë ditës apo javës për vetëm 10 cent në minut. IPKO, folshlir.